Një pamje e mirë e mbrëmjes, një freski e mirë e mëngjesit, e papërshkrueshme. Nusja po thot shumë po na vinë mysafir, më shumë se në qytet, po shumica vinë edhe për ajër pastër e natyrë me shiu këto që po e shijojmë na. Bojnë rezervime për mëngjesin edhe për dreka kryesisht. Darkat janë më rrallë, por këto dy pjesë janë kryesisht më të kërkuame, janë me porosi me rezervime. Ishte më interesante të jetoje në qytet, sepse mendohej se ke më shumë opcione e imazh social më të mirë. Por, si duket ky këndvështrim ka filluar të ndryshojë. Arjanit Slamniku është një ndër figurat publike të vendit tonë që vendosi që qytetin ta ndrojë me fshat, duke krijuar një jetë të re me prezencën e shpezëve dhe të mbjellurave të ndryshme. Ta ndjekim historinë në vazhdim për të kuptuar më shumë për lifestyle-in e Arjanitit dhe familjes së tij. Është gjenerata e katërt e imja që jem lind në qytet. Pra ishte pak edhe e çuditshme edhe për bashkëqytetarët e mi, familjarët, rrethin që na njifte, ta shohin Arjanitin, shembull, në këtë rast i tërjekun tërsisht nga qyteti edhe me fillu një jetë re në fshat në periferi i qytetit Kogjëlarg. Jo Kogjëlarg, jo në diku 4 km jashtë pjesëve urbane, po që për rreth ka me kilometra që nuk kam ndërtim, pra është një qetësi absolute, një pamje e mirë e mbrëmjes, një freski e mirë e mëngjesit, e papërshkrueshme, një tempo e jetës e qetë, dhe shumë e shëndetshme, gjatë që edhe nga pam jam ka rinu për kunder angazhimeve ditore të cëtë i kemi pas ma heret edhe në profesionet e ndryshme që i kemi zhvillu. Pra, kjo e bon që me u bashkëdyzu karakteri im në ndërko edhe në përko, duke pas parasysh se edhe prindrit e gjyshi konkretisht, gjyshi ka qenë një pasionant i kopshteve, i drujve pas që ka qenë edhe drejtor i shkollës atëhershme të bujqësisë, edhe pse ka qenë profesor i gjuhës, por pozitan e drejtorit e ka ushtru në shkollën konkrete në njërë natë. Në anën tjetër, studimet e mija jashtë dhe puna, angazhimi në pushën e miqenjes sociale për refugjatë e Kosovës në Holland për një 3 vite e kanë bo që me u mishnu me natyrën, sepse Holanda njifet si vend që është ambiental shumë, eko. Pjesa tjetër më ndej edhe studimet në Gjermani të gjuhës gjermane, një master në Francë për një 2 vite. Pra Evropa më ka shku një pjesë të madhe ku unë kom prek edhe kom përjetu natyrën dhe të jetuarit me natyrën bashkë. Mas këthimit kënej, mandej undru gjithçka edhe sistemi, po edhe dinamika e jetës në pjesë urbane në Kosovë, ku e dim që shka qenë mas luftës, u zhvilloheshin pjesë, asfaltoheshin, tash ndërtimet e larta, zhurma, nga kafeterit, nga automjetet. Pra, kjo mandej ishte arsyja që po du diçka me bo me një vetën pak ma qetë, me mujt me mishnu ato që e kom përjetu në Evropë. Gjithçka që e bojmë me dëshirë, gjithçka që e bojmë me dëshirë, me vullnet, nuk është e vështirë. Pra edhe për mu nuk ka qenë e vështirë. Nuk ka qenë e vështirë sepse e kom nisë një projekt të cilin e kom pasë ndër. Edhe arsyeja ishte e madhe, që fëmijët e me të i rritën edhe të jetojnë në një ambient ma të shëndetshëm, ma të qetë, me fillu me e dash natyren e me e rujt natyren, që thojnë mja dit kimetin e Zotit edhe të mirave të cilat nga sjellë dhe toka,
Shembull konkret, vajzat e mia si të vogla e kanë ditë që pulat i bëjnë vezët edhe kanë shku bashkë me mua çdo mëngjes me i marr vezët e freskëta. Që ato i kemi pas për mëngjes shembull. Me ndaj çaj, ndaj djath të mirë, domatet e perimeve që i kem kultivu vetë, ndaj spec djekse pa djek, ndaj trangull, karot, pra fëmia me e ditë se çfarë mundet me u bo me tokën dhe në tokë. Qysh duhet me u ujit, me u përkujdes, me u ushqy gjallesat, kafshë shtëpiake, qoftë mace, qenë, pull apo zog. Pra, kjo ishte ajo ideja dhe unë vlerësoj se jako marri. A përqenë bojze? Ekstremisht shumë. E doj natyrën, edhe pse kam pas problem me alergjit, të cilat janë shfaq, sigurisht janë shfaq pas vakcinimit të tyne si poshtje, e që mandej janë repetu. Djalin tani e kemi një vjet e një muaj, ka bo Maliku, e që atë jem vedisu tani më, e nuk i kem lonë shumë me ushpu me vakcina, e me medikamente të ndryshme më trajtu, ai është duke jetu si kur që kanë jetuar të pare tonë para ndoshta 100-200 vjetë. Do të djali është i pavaksinuar? I pavaksinuar dhe është shumë i shëndetshëm. Pra nuk ka asnjë anomali të cilën e kanë kalu vajzat. Po vajzat më ndëj në shtenën me u fut edhe në fushën e mjekësisë burimore, sepse shkenca shëndetësore e sot mi e thot mjekësi alternative, nuk është alternative, ajo është burimorja. Me barnishte dhe me produkte natyrore, ajo është burimorja. Pra, sot barnatore i thojmë lokaleve ku shiten medikamentet, po mbas pak ti barna, sepse nuk e kam bazën e barit, e natyrës, e barna. Pra, kjo është ajo me cilën tani jom bo ndoshta edhe i bezdeshëm edhe të rrethi, duke i folë këto tema, e që për mendimin tem janë shumë me rëndësi. Me u vedisu edhe në aspektin e jetumit, që ti lifestyle-i të ri, ndoshta për mu, po shumë i dashtë. E kem një sezon ku pothuaj se të gjithë fëmijëve ju ka shfaq një koll. Një kollitje me sekrecion edhe një kollitje pa sekrecion. Pra një kollitje e thatë, i thojmë ne. Pra, po në analizat të cilat laboratorike të cilat i bojnë, nuk ju del në një anomali. Pra, është çështja e mënyrës së të ushqyerit, një, në vendit ku jeton, ambientit ku jetojnë, dhe treta është anomali të cilat shfaqen prej vaksinës. Nusja po thot, shumë po na vinë mësafir, ma shumë se në qytet, po shumica vinë edhe për ajrë pastër e natyre me shiju këto që po e shijojmë na çdo ditë. Po asaj po i bjen me bohizmet, une me i prit ullë, kështu që asaj po i bjen ma shumë me u angazhu kur po kemi mësafir, po janë gjithë të mirë se ardhën. I doj mësafir, edhe është një çudi tjetër që ma shumë kemë dëshirë me na ardhë mësafir, se sa ndoshta me u largu për këti ambienti me shku dikun. Mësafir me u mbyllë në ndonjë banes ose ndonjë shpi, edhe pse kemë ftesa të shpeshta për me shku mësafir, po gjithsesi ma shumë i presim, sinqerisht ma shumë i presim. A ka qenë vështirë me e bindë, nusën, me ndru, dhe në banimin? Sfida ma e madhe dhe pytja ma e vështirë. Nusën e kom me mujtë ajo të rrethi i qytetit, në rreth e maron shpijin. Dhe thonë, në qendrë të qendrës. Tashtë unë me këtë mentalitet të ri, kom dalë kënej, është një farë lufte. O një farë lufte, po kure marim një farë analize, e bojmë një analogji, e mira e kësaj është që është e mira të këfëmi. Dhe e mira për fëmi të është gjithmonë ambienti pastër dhe e bim një konsenzus. Sa i përket pjesës shkollimit fëmijëve? Kryesisht gjatë shkollimit fëmijët qëndrojnë në qytet, sepse e kanë pjesën e shkollimit, po pushimet edhe sidomos pjesën kur lëshohen prej shkollës, janë tërkohën këtu.
shkëntër kohën këtu edhe e kaloj një kohë të mirë në natyrë. E veç mas ju ka bon mirë pandemia, e cila i ka mbyllë krejt familjet në për banesa e shtëpi. E fëmijët e mi e kanë kalu këtu kohën të lirë në natyrë, dilshim edhe në malë me ushetit. Kishka aktivitete ma shumë se sa ndoshta në mbyllë. Pra i depresionit të cilën e kanë përjetu fëmi tjerë të mbyllur dhe frika nga virusi, se po na vrete, po na i merë ata, familjar, fëmijët e mi nuk e kanë përjetu fare, beza si tem nuk e din se kanë regjistru, se si kum lonë me regjistru. Ne përshuajmë këtu që kjo është një lloj taverne, po, në që ju e keni funksionare, po, për mësafirë që mundën në orë, po, dhe vila që e keni të dispozicion. A është sfiduse me funksionu, do me thoni tavernë në qëtë zonë? Jo, sepse i kena me rezervime, me kërkesa, bojnë rezervimet për mëngjese dhe për dreka kryesisht. Darka t'jën ma rol, por këto dy pjesë jënë kryesisht ma të kërkume, jënë me porosi, me rezervime, që po menagjojnë, po e menagjojnë mi.